Duar dhe herë të tjera Trajneri Gjoka duke e spostuar gurin në kraun e djatë, duke një litar që ka shumë të pare sërmuse dhe që e të të Pepa, do ka të vijuar në vrëtë mrekullush me Kolici, super Kolici! Por për balë kishte një sërmuse që mund të me këtë goja më të themi që ndoshta nuk i jesën të shënoj me për Vlazin. Pa fatë në shënjare, asë një gol me fanetën Vlazinës, pa mërësit e sërmuse që i ka pësuar më shumë trajneri Armando Cuku, shikoni shansin, goditja, super Kolici. Tu është mendoj